Të bashkë, flasim pak për lirinë që ka fituar Partia Demokratike, si shtoni ju dhe ju vetë si lider politik. Tani, flasim pak se çfarë do bëni ju me këtë liri. Dëgjova në kuvend, politikanë 30 vjetër, dukeshin që e kishin lirinë më shumë se që kishin pasur më parë, ju dëgjova t'ju mbështesni, por si e mendonin ata më, pash dhe nga ata që s'ju mbështesin, dhe mendoj që jeni e shkuar dhe t'jepni dorëheqjen, zotin Kadilli, dhe ju përgëzoj ju edhe dhe kuvendit që nuk temi nuk reaguat siç normalisht kanë reaguar në kuvendet të BT-s sa herë ka pasur zëra kritik që nga koha e emocionistëve dhe për të përfunduar më pas tek Selami në 2017. Ju pash të befasuar ama. Pra, ju e shikoni që kishte mbështetjen nga jush, legitimitetin tuaj si kryetari i partisë, po ju pash, është ajo foto që unë e bura në editorial. Ju pash disa herë të menduar, ju pash për shkak të kur fliste zonja Duma, ju pash që patët një moment reflektimi në gjërat që ajo thoshte. Çfarë po mendonit? Kur dëgjonit këta drejtues, këta njerëz të thjeshtë që ju mbështesin, por dhe ju kritikonin? Jo, gjithë kuvendi ishte një reflektim. Ishte reflektim i të gjithëve aty, s'kishte si mos të ishte reflektimi kryetarit të partisë. Mm-hmm. Që nga kuptimi ishte një mundësi të reflektuar ndryshe, se njëri u reflekton një bisedë me dy veta, reflekton një bisedë me kryesinë e vogël apo me kryesinë e partisë apo me këshillin kontaku janë 300, mm-hmm. Po ndryshe është kur je në një trup kaq të madh, trupa më e lartë vendimarrëse e partisë, dhe e di që po të ndjek gjithë Shqipëria, madje po të ndjek kombi shqiptar, se kemi marrë mesazhe edhe unë, edhe bashkëpunëtorët e mi edhe nga Kosova, edhe nga Maqedonia e Veriut, edhe nga shqiptarët e diasporës, edhe nga Preshevë. Tirana është zëmra politike e shqiptarëve, kështu që po, ndoshta edhe nga të tjerë, se nuk kam patur mundësi as ti shoh dot të gjitha sepse ngjarjet kanë qenë të vrollshme. Reflektimi është për rrugën përpara. Sepse çlirimi nga barra negative të shkuarës, vedia për forcën, për potencialin që partia ka, se kjo parti ka arritjet më të mëdha të këtyre 30 viteve, mos t'i mohojmë këto, futje në NATO, heqjen e vizave, ndëtimin e infrastrukturës, hapjen e Shqipërisë, shkëputje nga komunizmi, dhe nevoja për të mos u verbuar nga këto arritje në aspektin e vështrimit kritik, për ato që s'kemi bërë mirë, dhe çfarë duhet bëjmë, dhe si duhet ta bëjmë këtë, sepse sfida është e madhe, është jashtëzakonshme. Kur nuk ka qenë demokracia në një rrezik kaq të madh sa sot? Kur nuk ka qenë më perfide, më tinzare rrethimi që është bërë demokracisë? Me qofse, po përdor termin rrethim, zoti Balla, qofse përpara kanë qenë llogore përballë njëra tjetrës, tani demokracia është e rrethuar. Është e rrethuar media dhe liria medias. Janë të rrethuara zgjedhjet. Është rrethuar ekonomia. Tendenca është midis një grushti njerëzish që janë më të pushtetshëm se çka qenë ndonjë grusht njerëzish ndonjëherë në këto 30 vite, hiq byron politike para ndryshimit, që është një përzierje politikanësh, oligarkësh dhe përfaqësuesish të krimit organizuar, një pakicë absolute që ka krijuar një rrjet bashkëpunues me njëri tjetrin për të kontrolluar gjithçka në këtë vend, ekonominë, drejtësinë, zgjedhjet, fatin e çdo kujt. Dhe një shumicë absolute të shqiptarëve përballë kësaj pakice që nuk ndihen pjesë e këtij vendi. Që shumicën po ti pyesësh duan të largohen dhe ata që kanë mundësi po largohen. Si do t'i japim fund kësaj gjendje? Si do t'i çajmë këto rrethime? Dhe ne kemi evidentuar si forcë politike që në ditët e para të opozitës tonë të pas masakrës 25 prillit disa prioritete. Prioriteti i parë lidhet me atë ku e lam para reklamave. Lufta kundër korrupsionit është jetike. Korrupsioni është armiku i mirëqenies së shqiptarëve. Kemi propozuar një masë tjetër drakoniane. Jemi ne që propozuam ligjin për dekriminalizimin, jemi ne që po propozojmë vetingun e politikanëve. Që do të thotë paraqitjen me detyrim, jo kur të thras spaku, por me detyrim të 200 figurave kryesore të politikës shqiptare për verifikimin e pastërtisë figurës në dy aspekte. Kontaktet e papërshtatshme, pra lidhjet me krimin, dhe ligjshmërinë e aseteve që posedojnë qoftë direkt apo përmes familjarëve, qoftë indirekt, nëse janë të fshehur përmes ortakëve.